veprat eh, dispozitat kualifikimet e atyne veprave të çndrime fjalëve kështu me radhë vërtet janë të të përkufizuara dhe, dhe të definuara mirë sipas islamit. Edhe ekzistojnë gjëra që janë të lejuara dhe të legjitimuara dhe të tjera të cilat janë janë haram apo të ndaluara dhe janë të qarta ato. Në mes tyre mund të ketë, sikur se thot hadithi, gjëra të dyshimta, dhe është shumë e rëndësishme ajo shumica e njerëzve nuk i dinë, çdo të thotë se ajo në esencë nuk është e dyshimt, mirë po të njerëzve u duket se është e se është e dyshimt. Dhe për këtë arsye njeriu sikur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e, e ka kriju një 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 vakum mm -hmm. mes asaj që është e lejuar dhe asaj që është e ndaluar dhe ky vakum në një farë mënyrë shërben si si preventiv, si mos mbrojtse që njeriu kur të vi te kufire i i i të lejuarës të mos rrezikoj të ketë edhe një hapësirë para se me arrit, e, thët, të arritë do të thotë te harami të alarmohet të alarmohet derisa është akoma në të lejuarën dhe kjo mm -hmm. gjithsesi i bën pasojat më të vogla por derisa nëse shkojmë te kufiri i ngjitun edhe kalohet lehtë prej të lejuarës në ndaluman atë rrezikon njëri me kalu edhe mos me e marr vesh edhe edhe alarmimet mund të jenë më të më jo efikase Ndërsa, kur është në pyetje, dyshimi si dyshim pastaj si, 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 e, si me thonë, si diçka e cila gjenë vend në zemrën e njeriut, atëherë shëndrojt në smundje, atëherë kur njeriu gjdo që e shikon me dyshim. Shëndrojt në kompleks, kur për shembol, fillon me e bo një punt mirë, mirë po, e i njallën dyshimet duke e kryat vepër, ndoshta nuk e bona mirë, hajtë të filloj edhe njerë prej filimet rastet e ktila islami i trajton si komplekse ose vezvese e që vinë prej shejtanit dërsa Allah i madruar në kamësu me e kërkum brojtjën e ti prej shejtanit malkuar e ledhi u esu i sufi i sudurin nas, aji cili në bjellë dushime dhe vezvese dhe komplekse në zemrat e njerëzve pse ndodhë një gjohë e ose cilat janë pasojat këndodhë për shkak se shejtanit dëshirën me u afshtirësu punët e mira njerëzve edhe ai duke e rëndu, duke e rëndu, ndërsa njëriun e kapë nga fletë, e kapë në shkujdesje, nga se këti duke të se, jo, unë e përshkuj ka rritja e cilsis edhe kualiteti. Në të vërtet nuk është rritja e cilsis, po është rritja e barës, e peshës, dheri sa dikur më nuk mundet me e përbalë edhe thot po e la, po e la krejt. Krejt kjo prap lidhet me zemrë në njëriut, për qëfar arsye? Për arsye se zemrë është komandanti. Zemrë është ajo, ajo vendi ku, Uh, ndodhet vendosmëria, ku ndodhet motive, ku për nga buron motive, për nga uh, inicohen, edhe menagjohen, edhe komandohen të gjitha lëvizjet,